dritarve të policisë në rastin konkret. Është e vërtet që emri Zotit Hoxha nuk është regjistruar, pra për ta seruar për opinionin publik, ka një kolon të veçantë tek regjistri veprave penale dhe nuk i është regjistruar emri në këtë regjistër. Emri Zotit Hoxha është personën hetim, por është duke u hetuar operacioni nëse ka patur ose jo dekonspirim. Dhe në këtë momente që ne flasim, ne nuk dim se janë 6 telefonat marrë në policinë e shtetit. Nuk është vetëm Zoti Proda. I është marrë zëvendës, njërit nga zëvendës drejtorët, i është marrë shefit të seksionit që ka drejtuar operacionin, i është njërit nga shefat e operacionales, pra janë një numër i lartë zyrtarësh policisë që është marrë. Të cilët dëgjojnë të jenë në hetim. Në hetim. Tani problemi është që kjo informacioni marrë nga SPAK është i konfirmuar dhe zyrtarisht që nuk ka ende një përgjigje ose një verifikim që mund të vijë. Atëherë ja, themi gjë shumë mund ta them sepse besoj Zoti Proda tashmë është një zyrtar i lartë dhe nuk ka pikë dyshimi. Unë kam pasur disa kontakte telefonike me Zotin Proda, sepse kjo është puna ime si gazetare dhe duhet qas mendimi dhe të kuptoj, ma ka pohuar personalisht që telefoni ti është sekuestruar, pa tjetër që unë ja kam thënë edhe personalisht, po e them edhe publikisht, që ja kam thënë si një gazetare që operoj në këtë fushë dhe mbuloj kronikën që ju jeni një person në sytë e mi i paragjykuar, për sa kohë nuk do të më jepni prova për të kundërtën dhe nuk do të më dëshmoni me autoritetin tuaj dhe me punën tuaj që do të bëni realisht, do të jepni një produkt cilësor, dhe nga ana tjetër, për sa kohë SPAK nuk më ka thënë që kjo histori, pra ky hetim i ministrit nuk ka përfunduar. Dhe në këtë aspekt ja kam thënë privatisht, po e them edhe publikisht. Them ndryshe SPAK-u, sepse gjithë secili në Shqipëri, çdo qytetar shqiptar në një moment caktuar, për një rrethant caktuar, mund të jetë në lupën e prokurorëve të posaçëm apo prokurorëve të tjerë. Unë jam e para që kam vajtur, disa herë kam dëshmuar për çështje caktuara në prokurori. Sigurisht, edhe ti je kundër qendrimit Zotit Proda në këtë drejtim, ka kompleks çështjen e SPAK dhe telefonit. Zoti më ka thënë që unë jam i hapur të hetohem. Por fakti është që roli i tij është duke u hetuar dhe në këndvështrimin tim, autoritetet do duhet të kishin minimalisht ose do duhet të prisin përfundimin e hetimeve të prokurorisë posaçme për të pasur edhe emrin e drejtorit të përgjithshëm. Pse e them këtë gjë? Sepse nëse ndodh nesër, nëse ndodh, po e përsëris nëse, Zoti Proda del i implikuar. Unë uroj që të dali pastër nga kjo histori, se do të ishte dramë e madhe për një vend që të emrohet sot dhe të shkarkohet nesër dhe ne prapë të bëjmë këtë konkursin farz. Edhe prapë kryeministri të thosh shqiptarve, po unë bëra një konkurs se ç'bëra unë, një firmë hodha në fund fare. Në këtë rast konkursi do të dilte jashtë loje, do të mbeteshim tek emri që ishte drejtori i përgjithshëm para dy ditësh. Dhe problemi është që nëse do dali implikuar, për mua do të ishte një fatkeqësi shumë e madhe, do të minonte të gjithë sistemin, mënyrën se si funksionon policia. Shpresoj që të dali pastër nga kjo histori, të paktën të mos kemi këtë paragjykimin që por mjafton ky fakt që për mua do të kishte ose një pritje të rezultateve të hetimit dhe më pas të përzgjidhej emri dhe mund të qëndronte Zoti Bishga i cili